Ky premte shoqëruar me reshe shiu pothuajse në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, kjo situatë pritet të vijojë deri ditën e shtunë. Mbetet mbi zotërimin e motit të faqëndrueshëm, duke bërë që të kemi vranësirat të shpeshta, të cilat her pasë do të pësojmë zhvillime, duke krijuar mundësira për momente me reshje shiu në zonat e izoluara edhe në formën e rebeshëve. Presim që orët e pasdites të sjellin një përmirësim të përkohshëm të kushteve të motit. Edhe dita e shtunë mbetet në mbi zotërimin e vranësirave të shpeshta, të cilat do të krijojnë mundësira për momente të pakta me reshje shiu të dukshme do të jetë gjatë paradites. Por ndryshe do të jetë moti gjatë dielës. Dita e djetë do të sjellë të paktën deri në orët e mesdites dhe pasdites mbi zotërim të motit të qëndrueshëm, duke bërë që të kemi intervale të gjata me qiellime. Temperaturat e ajrit kanë pësuar ulje gjatë premtes, por do të pësojnë rritje graduale gjatë fundjavës. Por dita e shtunë, në orët e parë të mëngjesit do të sjellë një tjetër rënje të tyre, duke bërë që vlerat minimale në orët e parë të mëngjesit të jenë 2 apo 3 gradë Celsius në qytetet e zonave malore si Eseka apo Puka, ndërsa përsa i përket orëve të mesdites do të kemi rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet jenë vlerën 23 gradë Celsius. Jo vetëm dita e shtunë do të sjellë rritje të temperaturave të ajrit në orët e mesdites, por po ashtu edhe dita e diel do të bëjë që maksimumet në rang territorit jenë vlerën 24 apo edhe 25 gradë Celsius. Edhe fillimi i javës tjetër deri ditën e mërkurë parashikohet të jetë me diell dhe me mot të qëndrueshëm.